Mirëmëngjes ndërruar miq që më lidhur në këtë moment me ju për të filluar Speed Zone, ku shtuar çmimin të madh të Japonisë në botërorin e Formula 1. Jemi në Euro News Albania, por edhe në In Radio në 105.7 MHz. Bashkë me mua ashtu si ditën e djeshme është edhe Indri Hoxha nga Ilirius Motorsport. Indri, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Kemi parë një sesion prova zyrtare që ka konfirmuar të paktën sa i përket këtij seksioni të garës, pra që Red Bulli dhe Max Verstappen janë realisht të pa kontestueshëm. Por ajo që bie në sy është diferenca shumë e mbyllur nga Checo Perez me shokun e skuadrës. Siç e thamë edhe dje, diferenca Red Bullit, sidomos në një pistë të tillë që është shumë e shpejtë, është shumë e dallueshme me ekipet e tjera. Dhe normal, diferenca midis dy shokëve të skuadrës është shumë e pakët pasi të dy ata janë të diferencuar nga pjesa tjetër e startit. Një garë e ngushtë midis tyre që them se do të jetë e njëjtë edhe në fillim të garës, pasi Checo Perez do të mundohet të mbrojë shogunit të skuadrës nga sulmi i Lando Norris apo dhe pjesa tjetër e startit. Le të shohim ndërkohë se cilat janë në statistikat teknike të pistës, janë në tabelat që ne përgatisim zakonisht nga ku fillojmë edhe diskutimin tonë. Jemi me pjesën e parë të cirkuitit të Suzukës për vitin 2024. Parashikohet një mot me shi sot, 13 gradë pritet të jetë temperatura, ndërkohë që stresin më të madh të gomave e ka pjesa e përparme. Është një pistë, sidomos në sektorin e parë, shumë teknike dhe shumë e shpejtë, ku pjesa e parë e gomave normal do ketë stresin më të madh pasi makina është gjithmonë në luftë në shpejtësi të larta. Dhe më pas kemi sektorin e tretë, që është një sektor relativisht vjet drejt, le të themi, ku edhe Red Bull ka avantazhin më të madh. Ditën e djeshme ka qenë sektori 3 ai që ka qenë rekord konstant i vazhdueshëm nga skuadra e Red Bullit, dhe sektori i parë dhe i dytë ka qenë një luftë e hapur, le të themi, midis skuadrave të tjera. Ndërkohë që do të shohim në këtë moment edhe pjesën e dytë të statistikave, pra shifrat teknike të cirkuitit, ku Red Bulli është skuadra për të, ajo pra çka pritet, është Red Bulli skuadra për të mundur, Ferrari pritet të jetë vetëm 7 minutat mbrapa. Urojmë. Urojmë sepse do kemi një garë spektakolare nëse do kemi Ferrari në aq afër Red Bull dhe McLaren, i cili aktualisht niset i treti me Lando Norris, siç pak më parashikohet, do jetë 0-3 ose 30-at larg Ferrarit. Do të jetë një garë spektakolare për të parë. Ndërkohë që sa i përket strategjisë fituese të sezonit të kaluar, dy herë me gomat e mesme, e nisi me gomat e mesme, vazhdoi me gomat e mesme dhe kur është futur për t'i ndruar për të dytën herë, Max Verstappen ka vendosur gomat e forta dhe ka triumfuar në garën e sezonit të kaluar. Sa i përket kohës pit stopit, 22.5 sekonda, ndërsa safety car apo virtually safety car janë 10 sekonda të tjera. Nga vitin 2016 deri në vitin 2023, safety ka patur 67% shanse për të futur. Shka do të thotë që do të kemi dramaticitet. Sidomos gjërat e para është pritet që të kemi një kaos, le të themi, në fillim pasi të gjithë skuadrat janë në sulm total dhe është një pistë, le të themi, me sektorin e parë siç e tham, shumë teknik, gjë që do t'i pengojë ato të parakalojnë. Ndërkohë do të shohim se cilët janë 5 pilotët e fundit që kanë vendosur pole position. Max Verstappen, Sebastian Vettel dhe dyherë Lewis Hamilton. Kujtojmë që në vitet 2020 dhe 2021 për shkak të Covid nuk është mbajtur. Sa i përket 5 fituesve të fundit në këtë cirkuit, janë gjithashtu pilotë të cilët ja kanë dalë ti bëjnë gjërat mirë, duke patur parasysh atë çka ka ndodhur. Do doja në këto momente të shikonim pikërisht tabelën me 5 fituesit e fundit. Dy herë Max Verstappen, Valtteri Bottas. Por kujtojmë që ka qenë një Valtteri Bottas tjetër me Mercedes. Ka qenë një Mercedes në majat të saj, le të themi, në vitin 2019. Dhe Lewis Hamilton para arsit të tij, i cili normal ka vazhduar, le të themi, suksesin e Mercedes të pandalshëm. Në 5 pilotët e fundit që kanë vendosur pole position, me 5 fituesit e fundit, ndryshimin e bën Sebastian Vettel me Valtteri Bottas në vitin 2019. Ndërkohë Lewis Hamilton dhe Max Verstappen kanë vendosur pole position dhe kanë arritur të fitojnë garën. Pra duket që është i favorizuar piloti që arrin më parë në pole position. Është edhe kjo gara sotshme që pritet që Max Verstappen të jetë drejtues i garës, le të themi, deri në fund. Por mbetet për të parë se sa do janë dalë dhe shokut i skuadrës, sepse normal kjo punë kërkon edhe mbrojtjen e shokut të skuadrës nga pjesa tjetër e fushës. Ditën e djeshme ka deklaruar Max Verstappen që zakonisht Red Bulli
i ka rritur vet pilotët. Pra, e ka krijuar vet një pilot duke e marrë nga akademia. Rasti Checo Perezit është krejt gjë tjetër sepse ka firmosur me një pilot mbi mosh, siç na ka mësuar zakonisht Red Bulli. Është një traditë, le të themi, Red Bulli që ka nisur dhe më herët, po themi Vettel është një prej pilotëve të cilët Red Bulli i ka marrë që të vegjël, i ka rritur, edhe ashtu si edhe pilotët tjerë si Daniel Kvyat apo Alex Albon të tjerë pilotë të cilët janë marrë që në fillesat e tyre. Strategjia Red Bullit është që një pilot ta ketë sa më gjatë të mundshme, pasi investon jashtë masat tek pilotët. Ndërkohë që do të shohim edhe një klasifikim të pilotëve të cilët kanë fituar më shumë në Japoni, në Suzuka. Michael Schumacher ka 6 fitore, ndjek Sebastian Vettel dhe Lewis Hamilton me 4, pasaj Gerhard Berger, Ayrton Senna, Damon Hill, Mika Hakkinen, Max Verstappen, të gjithë nga 2 fitore. Kam përshtypjen që sot Max Verstappen do të jetë i vetëm, do të ketë lënë tërë historinë që të cilës ai është bashkuar. Ndërkohë që Vettel nuk është më, nuk e di nëse Lewis Hamilton do ta fitojë apo jo garën e 5. Lewis Hamilton mund të ketë shanse nga sezoni i ardhshëm e pas dhe mbetet për të parë gjithmonë. Por Max Verstappen ka gjasat që të pozicionohet midis Lewis Hamilton dhe Gerhard Berger. Ndryshojnë kohët, Gerhard Berger, Ayrton Senna, Damon Hill dhe Mika Hakkinen kanë garuar në epoka më të vështira, le themi, sidomos në këtë pistë, mirë po mbetet për të parë. Ndërkohë që sa i përket Max Verstappen dhe pilotëve të cilët garojnë për Balti, cilat janë paraqitjet por edhe fitore, do ta ndjekim në këto momente se ku ndodhen pilotët rival të Max Verstappen. Nga viti 2021, Indri, ka marrë 46 fitore Max Verstappen, ndërkohë shohim 10 fitore në vitin 2021, 15 në vitin 2022, një vit i frikshëm ai i kaluar, 2023 me 19 fitore, 2 fitore këtë sezon, ndërkohë të tjerët kanë marrë gjysmën e garëve, pra praktikisht s'ka lënë asgjë besoj. Është një dominancë intensive, le të themi, që prej fitores së tij në Abu Dhabi të kampionatit, ai vetëm ka qenë në rritje njëkohësisht, domethënë gjithkohës, dhe si vjet pritet që të jetë një vazhdueshmëri e këtij suksesi. Gjë që mund të ndalet nga shoku i tij i skuadrës, për të paktën në këto kushte siç jemi, por është pak e vështirë pasi Checo Perez ka një tjetër rol tashmë në Red Bull. Dhe ndërkohë, kemi një tjetër tabel të përgatitur për japonezët në Suzuka, apo edhe në Fuji. Janë tre pilotë të cilët kanë shkuar në podium. Aguri Suzuki e ka bërë këtë vitet të shkuara, në vitin 90, ndërsa Takuma Sato në Shtetet Bashkuara të vitit 2004, por në Japoni, sigurisht ka qenë në podium edhe Kamui Kobayashi. Tsunoda do të ketë ndonjë mundësi, ndonjë makinë të mundshme, e shikon? Ashtu si edhe Kamui Kobayashi, ka qenë një garë e disi e çuditshme, le të themi, kështu që parashikimet nuk kanë qenë në favor të tij. Njëta gjë mund të jetë për Yuki Tsunodën, pa shka se është shumë e vështirë, mirë po kemi parë me të njëjtën pothuajse me të njëjtën performancë kemi parë edhe Pierre Gasly të fitojë një garë në Monza. Kështu që nuk është as pak çudi që një pilot i ekipeve i skuadrave të treta të jetë në podium apo të jetë fitues. Duket se rreshtit e shiut do të përcaktojnë shumë sa i përket edhe ditës së sotme, temperatura do të jetë 13 gradë dhe ndërkohë shohim edhe radhën e nisjes, e cila është vërtet shumë interesante. Kujtojmë që fituesi i garës australisë do të niset në radhën e dytë, Carlos Sainz, por do të shkojmë menjëherë në publicitet, pasi do të kthehemi me sinjalin e pasër nga Suzuka për të vazhduar garën e Japonisë në botërorin e Formula 1 e katërta në kalendar.